Pashër, regullë ishte të rorë është që kë, parlamenti nuk shpendohet përshkak dëshirës tënde. Dhe unë e ndina minin e vend, ku një opozit nuk shkon këtë farë brutaliteti të puqit institucional. A shimë tha që në 2010 e ka rëzu vetën? Jo, e ka rëzu vetën a shimë i maspari. Ka dhë dërheqe. Jo, s'ka dhënë. Jo, ka dhënë dërheqe. O, kërë e ka njës një mocion? O, po dhe për me shkarku. A shkarku? Pa, shimë e ka shtia të në kërë. O, ka institucionale. A shkarku qeveria? Formalisht. A shkarku qeveria? Ka dhe kësht Shka intereson qytetarit në fondic, pa këtë pjesën procedurale që përmend. Shka intereson qytetarit, a ka dhënë dërheqje Albini, a keni shkarkua, a u shpëndoa kuvendi. Ati intereson, kemi shku në zgjedhje, kemi edhe 40 ditë përpara, edhe se cëlla partije prezentan programin. Qytetarit... Ku dallon? A di pse? Qytetarit... Për perspektivës... Po, të kalcoj. Qytetarit nuk intereson, a di pse nuk intereson kje pjesë? Se popullë opozitarë thetë kam opozit, a i me në për mu. Qështë du të me shku? Se me nëve të qytetarit du të me marrë këtë punë, qështë du të me shpëndoa parlamentja? Për çka ka ai profesor të vet? Për çka populli opozitor 50% i ka njerëz këtu? Për me menu për ta. Për me ai duhet me menu. Opozita drejtues duhet me menu për atë popull. Qytetarët kanë milionë hallë ditë. Edhe me të menu ti shush mendohet parlamenti. Për ata ka zgjedh opozitën ai. Po nëse qeveria ke që të speçojmë shpejt. Po po smunesh me çuçi shpo mendo ti. Edhe herë po tham nuk shkon, nuk çuhet. Ju po mendoni që smunë. Ti po thon aspektin procedural sa rregull. O zoni, jetë të shpëndoj parlamentin ose qeveria ti e bën, jetë të amnestu qeverinë. A ja. Qeveria e Kosovës është amnestuar. Ëh. Ata tentu më amnestu. Edhe herë. E fal një rast. Un, ju po fali protagonistin që ka qenë. Unë kam lidhur ato vota për shkakim. E di. Qeverinë tha që është karkuar, është respektu procedura. Është karku. Më zërë këna posë me lidhë vota me shkarku vjetën, se so me zgjellë. Ka me shkarku? Se duket kjo bizarre në me një moment me shkarku o zbetja. Po shkarku e karsho. Opozitën. Që shqipendete. Që shqipendete po. Si shka qëtë atëre driton tali në imë rusimi. Si iniciativë, po, dy deputet po. Po ama, a respektu procedura, kushtetuse. Limaj. Am lidhë një pjesë e opozitës. Aja ka ngritë mocion. Ne e kemi votu shkakimin tonë. Ne kemi votu se pse ishë interes Vëtë shkarkim Jo, ishë interes i qeverisë se shku me morëm dy fesh votat Limaj, edhe një pytje Se pra, pse me ronë këtë grotës, Zoti Kurti? Jo, Zoti Kurti s'ka ronë Qështë po menon që mundet populli me i pisu kësoj opozite Jo participuse Qëllës? Që, në këtë rast, koalicionit ju ja këdhe nisma Dhe LDK-s Që pas ka prejme me shku në zjedhi Po që atë avdivo, blerim Edhe në situatën hipotetike, shka në që se ndodhe nuk përkëdhe këj kalkulim politik? O blerem, nuk, blerem, e ti shkaj të thonë ti, ti e të më thonë mu, që është besja bërë argatin, ta djemë. There Lumirin e Ramushit ka zepë si se kanë bërë argatin. Nuk ja bëjnë argatin qeverisë Kurti, se kështë ja bëjnë ti tjerë. Zoti Krasniqi ja ka bërë argatin, një PDK-s. Shumë! Kanë rruga gjendat, karonë Kurti jem të thonë, o burur, unë jem të Për në prizmin politik... Gashi ka insistuar, ka thënë që vetëm Krasniqi është dëshmuar si opozitar. Për Gashin që kjo është... Po si të thetë... Veç si të Gashin, diçka mirë të dije... Veç shka të thetë Gashin, diçka mirë të dije... Unë do të që filozofi... Nëse Gashin është që ato ati të regu... Zoti Limaj... E është i të regu që biga... Zoti Limaj... Unë me ndoj që këtu dyshimi për kalkulime... Me vendosin është pikrisht nga nga juj. Nga juj, Zote Aradina edhe nga LDK. Se jujnë e ata që a keni zgotë mandatin së qeverie. Bravo, ata... Pa vetisho. Ju përdojnë që këta e nduke tentuar të bëjnë një ndërtim, të bëjnë një koalicion të alëshu? Haro qeveria. Tu e di që Albini sjep të reqe, e ti kapësh në mos bezem,